Inaugurohet butik operativa në Pogradec, ambienti më i ri që një herezi është bar, restorant, hotel. I pozicionuar në thellësi të lagjes muzeale të burimave, butik operativa saktësisht gjendet në nunazën e qytetit. Përmes të investimit që përjetëson kujtimin e teatrit të pronarit, vinë dhe risi në kokteile, gatime dhe fushën e hotelerisë, të cilat janë si një mozaik tradicional dhe modern që i japin kooperativës veçanësi dhe bashkohësi. Aty mund të prekësh nostalgjin, por edhe mund të shijosh hapësirën mbi qytet përmes pozicionit të ndërtesës që si një balkon i bukur të fton të soditësh natyrën, të fton të soditësh Pogradecin. Një bend muzikor në imagjinë e tingujve dhe zërit të këngëtarit ul në tryezën argëtimin e ditës. Kjo është të sistemi i mis trenjes, i map, e ka mjëtër atër, së maton të me duar. Në të sot, këtë një biznes. Unë në valenderoj një latë par familje të ime, që me shtetë e këtë pjesë. Dyta janë njështë dhe shokë, që kanë ardhër, që kanë dimuar, dhe të filatë në ratë parë në mërë, se është në tjimë, dhe më të mirë, më të kamë në një butika dhe kooperativa, dhe kujtëm të babaj. Dhe po të shikoni, është kërtuar edhe sistemi i vjetër dhe i vjetër. Dhe falenderoja që të ashtu i lirë, kretarën e bashkisë, në darëja së Tomi, se atë kam 50 vjetër e firmës. Falenderoj në mënyrë veçantë lirin në gjithë shokët që më ndërruan të sot. Gjithashtu kam një kështu urim veçantë për rektorin në Universitetin e Korçës. Një urim të mirë për media në Pogradecin për sa shtatën. Nuk të varonja të të shabim që në kanë në bërësot dhe të shimë që po kënaqemi. Changing, nuk do arroj për të themë bandër o të përë.